Është vjeshtë, kulmi i vjeshtës, me librin Vjeshtë e grisur, i përshtatet kohës, Adem Xheladini, po lexoj poezinë Mos. Tashmë ti ke bredhur tej ëndrrave të mia. Mëkatin ke ngjyer me ngjyra prej vjeshte. Një shpresë të vetme e shtrydhe nga zilia. Dikur, kur pandalur, kur çastet m'i prekje. Edhe shtërgi i fundit shkoi në udhë pa kthim. U struk diku larg nëpër shpresë të vrarë. Atje larg, ku jeta bredh në të fundmin amshim, Pret të vijë një ditë në pranverë të parë. Orët flenë shtruar në shtratin e sfilitur. Në katrahurë të kohës për palce të ngjeshur. Dhe ne vijnë çastet në kala ëndrre ngritur, kur përvishej bota ne për të na përqeshur. Po ti rishtas zgjon atë shteg vetmitar. Ninullash e shkund një shpirt të plagosur. Ma shpupurit ëndrrën, buzëqeshur në altar, e çliron nga muret e errësirës, burgosur. Jeta ka një udhë, rrugëton veç në një kah. Si për një mijë rëniesh, vallëzon pambarim. Mos e vra për dritës. Mos pendohesh. Ah, rreze diell, buzëqeshjen sille të parit zgjim. Adem Xheladini.